drejtuese e seancës. Në fakt të shpjegosh një kërkesë për interpelancë, ndërkohë që interpelanca është kërkuar me kryeministrin. Dhe ndërkohë që ne kërkojmë interpelancën me kryeministrin. Kryeministri është në plazh në dërmi. Besoj që e kuptoni se si është ndryshuar ky parlament. Ky parlament me vullnetin tuaj, më the ti Olsi, a më the ti që është Edi Rama në dërmi? Unë ty të pyta ti më the. A ka mundësi mos të ndërryhet në fjalën e dikujt? Në mënyrë që të mund të flasi aq sa rregullore e një të drejtë, 10 minuta. Ka mundësi ta lini këtë teatrin në ndërhyrjes tek njëri tjetri? Pa kuptim. Ju lutem ristarton koha, merrni fjalën. Pra zonja kryetare, përpara se ndërprisnit, po thosha që ne kemi kërkuar interpelancë urgjente me kryeministrin. Dhe kryeministri do duhet të jetë në seancë, sepse ndryshe ju paragjykoni çdo trajtim të kësaj kërkese në seancë plenare. Në hipotezën që ne votojmë për ta futur këtë në rendite. Me këtë do ta bëjmë interpelancën ku kryeministri nuk është në seancë plenare. Në fakt, kjo është seanca e dytë që në përputhje me rregulloren, ne kërkojmë prezencën e kryeministrit të vendit pasi në një material të detajuar të prokurorisë së shtetit, pas një hetimi 3 vjeçar të prokurorisë së posaçme, u provua një aferë e rëndë qeveritare në vlerën 430 milion euro. Na thatë që ja keni lënë atë çështje drejtësisë, e në fakt kështu është, çështja personale Arben Ahmetajt, tashmë është çështje e drejtësisë. Po ky kuvend nuk mund bëj, sikur nuk sheh, që një deputet i kuvendit, numri 2 i qeverisë tuaj, një prej kampionëve të Edi Ramës në qeverisjen 10 vjeçare, i është fshehur drejtësisë, është arratisur dhe e thash edhe në ndërhyrjen time për procedurë, edhe pse në arrati merr çdo ditë para pagën e tij si deputet i kuvendit të Shqipërisë. Dhe Edi Rama ka për detyrë të vinë në seancë dhe të na shpjegoj se kush e njoftoi deputetin e tij që prokuroria do të kërkonte arrest me burg për Arben Ahmetajin. Njëri tjetër në Shqipëri përveç Edi Ramës që nëpërmjet BKH-s të marr informacion që në kuvend do të vi, se keni çu aty edhe një varcë tuaj si ish punojse policie si drejtuese të BKH-s, eksaktësisht për të marr informacionin në kohë reale se kush arrestohet, kush do duhet arratiset dhe kur do duhet arratiset. Për këtë çështje në fakt ka 3 persona të arratisur, të 3 të njoftuar përpara se të marrë fuqi ligjore masa arrestit. Dhe janë 3 individ përfshirë të e njëjta çështje: Klodian Zoto, Mirel Mërtiri dhe së fundmi zëvendësi Edi Ramës, Arben Ahmetaj. Ne nuk kërkuam interpelancë me kryeministrin për përgjegjësinë personale private të Arben Ahmetajt. Kërkuam spari për përgjegjësinë e qeverisë tij në këtë aferë, për përgjegjësinë e tij si kreu i majorancës që ka detyruar deputetët e tij të votojnë ligjet porositura nga Klozdian Zoto dhe Mirel Mërtiri, dhe ajo që është më e rëndësishme, kërkuam informacion nga kryeministri, për këtë e kemi kërkuar interpelancën, se si ka mundësi që qeveria shqiptare, ndryshe nga sa për turpin e saj gënjeu këtu ministra e financave, vijon të financoj në arrati 2 bosët e incineratorëve. Çdo ditë buxheti i shtetit në zbatim të kontratave korruptive dhe të palishme financon 2 individ që i fshihen drejtësisë tashmë prej vitesh. Dhe ne do duhet dim nga kryeministri çfarë ka bërë Ministria e Financave, çfarë ka bërë Avokatura e Shtetit, çfarë po bëjnë institucionet në varësi të ekzekutivit për të ndalur pagesat dhe për të prishur të treja kontratat abuzive, palishme, korruptive të incineratorëve
Dhe treta, çfarë po bëhet për të mbarë mbrapsh parat që si pas prokuris, jo si pas nesh tashmë, po si pas prokuris, janë paguar për punë pa kryera dhe fatura fiktive. Këto janë çështje të cilat kryeministri nuk mund t'i fshihet. Unë e kuptoj, kjo është seanca fundit, në gusht nuk do vi, po do vi një ditë në parlament, si kundër do vi dhe dita që për gjitha këto që ne sot flasim parlament, një loj si që flisnim 3 vite më parë për Ben Ahmetajn, nuk do kaloj shumë ko, ku dhe Edi Rama do duhet përballet me drejtësi. Sepse Ben Ahmetaj dhe Cilido, minister i kabinetit i përfshirë në atë dosje, kam përgjësi për dikasteret që ata drejtojnë, po për vendimarjet e këshillit ministrave, për rendin e ditës këshillit ministrave, për faktin që qeverinë e ti e shëndëroi në qeverinë e Klodian Zotos dhe Mirel Mërtirit, ndërko që ka dy seanca që fshihet dhe e shëndëron edhe parlamentin në parlament Klodian Zotos dhe Mirel Mërtirit, do duhet t'i jap llogari për para drejtësisë. Sot, nëse zotria nuk do të ndjente as përgjësi individuale penale, as përgjësi politike, do ishte këtu për ballë nesh, e të na thoshte ju gënjeni, si që ka bërë në fakt në 10 vite për çdo gjë që ne e kemi akuzuar. Edhe pse pas pa kohësh, ka rezultuar që ajo për cilën ne kemi akuzuar ka qenë e vërtet. Jo e provuar prej nesh, tashmë po e provuar prej institucioneve të pavarura. I tham je i përfshirë në aferën e lobimit me McGonigal, tha gënjen opozita, nuk përmëndem. Erdhin pas një muje gjys, e tha përmëndem 14 herë, po përmëndem shkarazi pa ando një përgjësi. Sot është në proces atje. Sot nuk kam përgjësi të inceneratorët, në fakt përmëndet edhe Edi Rama në dosje. Prandaj duhet jetë këtu dhe të përgjigjet. I kam fshehur emrin, i mirë kuptojmë, por e kam vënë me titull. Kryetari KKT-s ne e dim kush është, apo jo? Kryetari KKT-s quhet Edi Rama dhe përmendet në dosje. Kryeministri i Shqipërisë ne e dim kush është, është Edi Rama dhe ai përmendet në dosje. Zëvendës kryeministri nuk është përmend akoma, ai që u përmend ka shkuar në burg, se dim çfarë do të nxjerrin hetimet në vim. Nuk përmendet ky zëvendës kryeministri që po qesh. Por hetimet vazhdojnë erion, zdim qa do nxjerrin hetimet, kështu që është edhe Ben Ahmetaj një herë nga këtu lartë, pastaj u ulë këtu poshë në fillim, pastaj e degdisët atje në fund, pastaj u degdis atje në fund, tani nuk po qesh, tani nuk po qesh, tani po qan, e keni fshehur, ajo që ne po ju kërkojmë është, na tregoni ku e keni fshehur. E me qëra fjala ku është fshehur, besoj ju ka bërë edhe ju për shtypje, si çdo duhet i bëj çdo qytetari shqiptar, ka pas një kërkesë në gjykatë për caktimin e masës arrestit ndaj zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj. Nuk din asnjëri asgjë se çka ka vendosur gjykata. Nuk dim në është miratuar apo jo, dhe këtë e kam thirrë për spakun, është miratuar apo jo kërkesa e prokurorisë posaçme për arrest me burg ndaj Arben Ahmetajt. Nëse është miratuar nga gjykata, pse i mbahet e fshehtë opinionit publik? A ka nisur kërkimi kombëtar si fillim i Arben Ahmetajt? A është e zaruar kërkimi dhe a shpall kërkim ndërkombëtar Arben Ahmetaj? Të gjitha këto çështje zonë drejtuese e seancës, ne kemi kërkuar një interpelancë në përputhje me rregulloren, si të drejtë kushtetuese të opozitës, me kryeministrin e vendit, dhe unë po citoj rregulloren e parlamentit. Neni 97 nuk flet për vendimarrje as të seancës plenare, as të konferencës kryetarëve, ku kërkohet interpelancë urgjente me një antar të këshillit ministrave. Ajo si pas rregullores, depozitohet të hënën për para orës 14:00 dhe kërkesa e opozitës është depozituar në 13:50 minuta të ditës së hënë dhe përfshihet si pikë e parë e rendit të ditës. Nuk i nënshtrohet votimit as në seancë dhe as diskutohet
siç bët ju në konferencën e kryetarëve. Konferenca e kryetarëve mund vendos të shqyrtoj çështje bashkarisht. Ju vendoset mos i shqyrtoni bashkarisht, sepse vendoset të rrëzonit me forcë kartoni, kërkesën tjetër që të drejtë që kishin paraqitur një grup kolegësh për mocion me debat. Vetëm ju mund keni frikë për debatu, për një çështje që i ka shkaktuar dëm buxhetit shtetit 430 milion euro. Këta këtu lart i kuptoj, dhe shumë pak këtej poshtë, sepse duan të fshihen nga kjo çështje se janë të përfshirë. Po pjesën ndërmuese të kolegëve të majorancës unë nuk e kuptoj. Pse nuk do duhet gjithë bashk të bëhemi bashk për të diskutuar për këtë afer që ka shkaktuar miliona euro buxhetit shtetit. Çfarë ndërhyrjesh do duhet bëj parlamenti për ndalur pagesat ndaj kompanive të inceratorve? Çfarë do duhet bëjmë për të prishur kontratat? A ka nevojë të miratojmë një ligj? Të gjitha këto do duhet me përgjegjësi të diskutonim gjithë bashk. Prandaj zonja drejtuese e seancës, kjo komedia që ne të shpjegojmë interpelancën 10 minuta pro njëri, 10 minuta pro tjetri, ndërkohë që ju e keni marrë vendimin, thjesht dhe vetëm ju bëm pisë nga i pari tek i fundit, si bashkëpunëtor në krim të Klodian Zotos, Mirel Mërtirit, Arben Ahmetajt, dhe cili do tjetër që është përfshirë në këtë aferë. Do vi koha që dhe ju të zbrazni xhepat për të na tregu se sa keni përfituar nga afera e inceneratorëve. Faleminderit. Faleminderit zoti Bardhi. Atëherë si